Sin, të nderuar, i nderuar kryeministër, i nderuar kabinet qeveritar, të respektuar kolegë deputet, të nderuar qytetar, sot unë do të përshëndes fillimisht iniciativën për këtë debat parlamentar, po ashtu edhe gatishmërinë e kryeministrit që të jetë prezent me gjithë kabinetin qeveritar. Me të vërtetë është inkurajuese gjithë raportimet që i dëgjum deri tani nga ministra dhe unë jam njëra nga ato deputete dhe deputet që e kam votu këtë mandat qeverisës dhe si jam as pak pishman që e kam votu. Shpresoj që krejt plani qeverisës brenda mandatit do të realizohet dhe besoj që është shumë herë që të flasim, tani të flasim për të mirat apo për mburjet. Mirë po, kjo që unë kam shpresa dhe jam optimiste ma shumë se kolegët e mi opozitar nuk ma ndalon që të flasë për ato gjërat të cilat ishon fillim se nuk kanë nisur mbarë dhe sigurisht që këto detektime të hershme kanë me bo të moshme që ju të i përmisoni bashkë me kabinetin. Nderuar kryeministër, se cilin nga ne deputet fokusohet në çështje të cilat e ndin veten më shumë kompetent, unë sot do të fokusohem në dy çështje që do të jenë të lehta, mirë po sigurisht që kërkesa do të jenë pak më të vështira. Ne kemi promovu si vend qeverisjen e mirë dhe qeverisja e mirë detyrimisht kërkon një komunikim të mirë dhe një etikë publike. Këtë do ta kërkoj nga dy ministrat që ju i keni në kabinet dhe që shihet që nuk e janë nisën mbarë, domethënë me këtë veprim. Pra është fjala për ministrin e kulturës zotin Shala dhe besoj që kemi nevojë pak më shumë edhe për transparencë. Pra transparencën nuk mund të lavdrojmë që e kemi pas edhe gjatë mandatit kaluam sepse kemi pas vërejtje nga komuniteti gazetarëve. Mirë po, besoj që kjo është e mundur më përmirësu më shpejt, ndërsa tek çështja e ministrit kulturës, i nderuar kryeministër, ju e keni marrë një kërkesë nga një komunitet i madh i artistëve dhe po ashtu edhe unë si deputet, po edhe një pjesë e kolegëve të mi. Është kohë shumë e shpejt me arrit një ministër i një dikasteri i cili shumë më pak i zhdosh me pas politizime, me bo shumë politik në fillim të mandatit të tij. Pra fillimisht zoti Shala shkarkoi të gjitha bordet kulturore pa ndonjë detektim ose performancë që kish pas mundësi me bë më vonë. E dyta, ministri Shala e humbi komunikimin e mirë dhe lidhjen që ish dosh me pas me komunitetin kulturor, që e kundër ta ndodhi pra me ish ministrin e kulturës kur së shpejti e mori vetën në dikasterin e bujqësisë dhe vendosi kontakte me gjithë këtë komunitet që nuk ishte e lehtë pra prej dikasterit kulturës. Unë e përgëzoj për punën e mirë, por nuk dyshoj që ministri i kulturës mundet me rikthy këtë performancë. Unë e di që kolegët e mi nga Lidha Demokratike, edhe krejt Lidha Demokratike, kemi me që dhe njohim njerëz që kanë afinitet kulturës. Mendoj që ndoshta mundet më rishiqur një pozicion ose një profili i ri për këtë dikaster. Pasi ministri i kulturës e ka edhe pozitën si zëvendës kryeministër, mendoj që kjo nuk po i ndihmon që të kryejë një punë të mirë. Sinqerisht, kryeministër, komuniteti i kulturës është e pa mundër për një kohë kaq shkurt me kriju një averzion kaq mand dhe një komuniteti i tonë. Pra, vrejtet janë në shkurtimet bugjetore, vrejtet janë në vendosjen e njerëzve të ri në bordet udhëhecë kulturore, njerëz të cilët kanë një CV të zbet ose kanë aktivitete jo të mëdhaja, nuk janë të njohur në komunitetin kulturor. Pra, thjesht si deputet e këtij kuvendi kërkoj që të shiqoni edhe një herë fillimin e punës së ministrit të kulturës. Ndërsa përsëri mbetem në shpresën dhe optimizmin që ju do ta kryeni punën siç duhet, sepse posaçërisht në fushën e zhvillimit ekonomik un personalisht kam besim që ju do të bëni një punë shumë të mirë bashkë me kolegët e tjerë. Faleminderit.